Vlla dhe motër, memorizimi i Kur'anit ka mirësi të shumta. Ditën e gjykimit, fëmia i cili e ka mësuar Kur'anin, prindërve të tij do të vendoset një kuror. Kur'ani vjen si ndërmjetësues për robin ditën e gjykimit. Prandaj le t'i kushtojmë rëndësi memorizimit, mësimit dhe praktikimit të Kur'anit. Ta praktikojmë atë në përditshmërinë tonë. Motër e nderuar, mundohu që fëmijëve të tu t'ua mësosh Kur'anin. Le të rriten të rinjt tanë ashtu siç u rritën të mëdhenjt e ummetit. Imam Taberiu, Imam Shafiiu, Imam Nawawiu, Ibn Taymija, Ibn Qayyim, të gjithë këta kolosat të mëdhej të ummetit e mësuan Kur'anin qysh kur ishin pra fëmijë, pa i mbushur 10 vjeç. Prandaj, le t'jenë këta shembull. T'i edukojmë fëmijët tanë ashtu siç u edukuan këta imamllar të mëdhej.